Mirëmbrëma të gjithëve, ju uroj mirëseardhjen. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Report Televizion për të cilin lajmet e ditës së sotme, fillimisht titujt kryesor. Kryebashkiak Perion Velia ende nuk ka në dispozicion asnjë provë të dosjes me të cilën SPAK i kërkon gjykatës të nisë gjykimin. Mbrojtja thotë se dorëzimi i materialeve në USB në kushtet kur Velia i nuk ka as kompjuter për t'i hapur në burg, nuk garanton të drejtën e tij për t'u njohur me dosjen. Mbrojtja thotë se nuk po e zvarrisin ata procesin siç pretendon SPAK, pasi për të bërë analizën juridike të 60.000 faqeve do të duheshin 20 deri në 40 avokat me kohë të plotë. Lëvizja e Ervis Saliani, që ka gjetur mbështetjen e disa demokratëve, Sali Berisha ka nisur të zhvojë nga brenda duke takuar çdo që e përkrah. Kreu i Partisë Demokratike pohon se ka pritur në zyrë Ilir Ali Mehmetin, të parin që doli në krah ish deputeti Saliani. Berisha nga ana tjetër thotë se analiza brenda partisë do të zbulojë edhe armiqt që sipas tij gjatë fushatës së 11 majit punuan për Partinë Socialiste. SPAK dërgon për gjykim 27 persona emra të njohur të botës së krimit, politikan dhe drejtues policie, pjesë e dosjes voluminoze revanshi. Drejtues të grupeve doni vrasjen e njëri tjetrit, por nuk ja dolën. Ish deputeti Arbendoka kërkoi kokën e Edurin Bamit dhe për këtë bashkëpunoi me të shumëkërkuarin Ervis Martinaj. Bami me grupin e tij u kundërpërgjigjen, por pa rezultat. Në mes të këtij rivaliteti, viktima mbetën disa nga krahët e djathtë të bosëve. Tre bizneset të tregtimit të kafshëve të gjalla në Fier, Kavaj dhe Kukës akuzohen për 10 milion euro evazion fiskal. Pas denoncimit të një qytetari, tatimet ushtruan kontroll në këto biznese dhe konstatuan se ato deklaronin në sistem shumë blerje dhe pak shitje, duke fshehur të ardhurat. Rezultoi gjithashtu se këto subjekte nuk kishin instaluar sistemin e fiskalizimit dhe as afishuar listën e çmimeve të produkteve blegtorale që shisnin. Museu Janove në Gjirokastër ka degraduar plotësisht. Pamjet e qiruara nga Report Televizion tregojnë gjendjen skandaloze brenda ambienteve të tij, ku uji i shiu depërton nga tavani dhe bien mbi objektet historike. Përgjegjëse është bashkia, e cila prej 10 vitesh nuk ka kryer asnjë investim në këtë muze, i cili gjendet brenda kalas dhe vizitohet nga 20.000 turistë në vit. Bashkimi Evropian ju përgjigj presidentit amerikan mbi kritikat e forta ndaj Europës të dokumentin e strategjisë kombëtare të firmosur nga Trump, që parashikon se emigracioni i palishëm do të zhduk civilizimin evropian brenda 20 vitesh. Një zëdhënës i Komisionit Evropian tha se vendimet për shtetet anëtare të Brukselit. Meloni thotë se ajo që konstaton administrata amerikane ka kohë që ka nisur të ndodhë. Pema e Krishtlindjeve ndriçon nga sonte sheshin Skënderbej në kryeqytet, duke shënuar fillimin e festave të fundvitit në praninë të qindra fëmijëve dhe qytetarëve të shumtë Bashkia e Tiranës, ndesi dritat festive në një spektakël muzikor nga artistët e vegjël. U ndriçuan sonte edhe pemët festive në qytetin e Shkodrës, Elbasanit, Korçës, Durrësit, Shijakut dhe Fierit.